wasallam. Pyetja radhës thot kështu: Desha të pyes rreth vizitës në Vareza. A është preferuar të bëjmë dua në Vareza? Çfarë dobi e kanë të vdekurit nga kjo dhe cilat janë rregullat që duhet i kemi parasysh gjatë vizitave? Në lidhje me vizitën në Vareza, në fillim kur u dërgua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ishte ndaluar për muslimanët. Do thotë ka qenë rregull, muslimanët e kanë pasur të ndaluar të shkojnë të vizitojnë Varrezat. Mirë po, me kalimin e kohës, kur ka vazhdu shpalja dhe ka kalu një kohë, kur i dërguar e Allahot është ka bërë hijretin prej Mekës në Medine, edhe është ngulit besimi në tauhid, në një shmërin e Allahot lartësuar, atëre është leju vizita e Varreza për këtë, edhe pejgamberi Allahot thotë me një hadith të sakt, se kuntu nëhejtukum anëzijarat il kubur, fa zuruha, fa inëha të dhekirukum ul akhira. Po thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ua pata ndaluar vizitën e Varrezave më heret, por tani vizitoni ato, se ju, me dëvërtet vizita Varrezave ju përkujton akhiretin, është për qëllim do thot ju përkujton ditën e fundit edhe rinjalljen. Nga ky hadith kuptojmë se njeriu e ka të lejum, madje edhe të preferuar vizitën e Varreza. Por duhet me pas parasysh atë se vizita e Varreza i ka dy objektiva për besimtarin. E para është ajo që u përmend në hadith se na kujton ahiretin. Do thotë na përkujton ahiretin, njeriu kur e bën vizitën në Varreza shkon do thotë edhe sheh se ku do të jetë fundi i tij. Pas vdekjes, ku do tjetë vendbanimi i ti, atëre pa dyshim, ati i zbutet zemra edhe kujtohet se qka duhet të veproj edhe si duhet të para përgaditet për atë takim edhe për atë vendbanim. Kjo është do thot objektivi apo synimi i parë. Kurse objektivi i dytë është i vizitës Varrezave është që njeriu e bën vizitën që të bëj lutje doa për të vdekurit, për banorët e atyre Varrezave. Edhe për këtë mendoj se po pyetësi në këtë pyetje, edhe themi është e preferuar që besimtari të shkojë në Varreza edhe të synoj këto dy gjëra për një herë, edhe ta kujtoj veten, të përfitoj edhe vet në zbutjen e zemrës, po në të njëjtin kohë edhe të bëj lutje, të bëj dua për ata banorët e Varrezave, qofshin ata njerëz që i njohim ne, prindrit tan, fëmijët tan apo të afërmit tan, po qofshin edhe njerëz që nuk kemi lidhje farefisnore, por janë banor, janë do thotë Varreza të muslimanëve, edhe preferohet neve që shkojmë të vizitojmë ata, edhe të kërkojmë do thotë të bëjmë lutje dua për ta që Allahu i lartësuar t'ua falë mëkatet, t'i mëshiroj, t'i afroj me rahmetin dhe mëshirën e tij, edhe t'i shpërblej do thotë për veprat e bëra në këtë botë. Prandaj preferohet kurse sa i përket normave apo atyre kritereve që duhet me i pas parasysh personi i cili i viziton Varrezat, themi se nuk ka diçka dhe thot caktum apo diçka shumë e definume në kuptimin një numër të madhë të regulave apo dispozitave, por themi se është një lutje që i dërguari Allahut e ka thënë zakonisht kur ka shku edhe i ka vizitu Varreza, ajo lutja është se i dërguari Allahot e ka tha një dua, ajo është Assalamu alaikum, ja ahlet diari, minel mu'minine wal muslimin, wa inna insha Allahu bikum lahikun, nes'alullahu lana wa lakumul afia. Po thot i dërguari Allahot, zakonisht është e preferuar që kur të hymë në Varreza, ti përshëndesim ata me islam, me selam, edhe të themi përkthimin do thot i lutjes, shpëtimi dhe paqja qofshin mbi ju o banor të këtyre Varrezave që jeni nga besimtarët edhe muslimanët, ne domthonë ju jeni ata të cilët keni shku edhe ne jemi ata të cilët do të vimë pas juve, do thot do t'ju pasojmë do thot në këtë vend, e lusim Allahun e lartësuar për neve edhe për juve mëshirë edhe falje. Kjo është do thot lutja që
zakonisht i preferohet besimtarit nëse i viziton varrezat me than, apo edhe nëse nuk i viziton po kalon rreth varrezave, është mirë do thotë ti përshëndes do thotë në këtë formë. Pastaj gjithashtu preferohet që nëse kemi ndonjë varr të veçantë, qoftë varri i babait, i prindërve, i motrës, i vllaut apo dikën nga të afërmit, të shkojmë aty afër edhe të bëjmë lutje për të që Allahu e mja lehtësu, me fal, me mëshiru. Gjithashtu nuk prish punë edhe nëse i ngrisim duart lart, do thotë gjatë lutjes, por këtu duhet të kemi parasysh që gjatë ngritjes është e preferuar që të kthehemi ka kibla e jo të kthehemi ka varri, për arsye se ne i lutemi Allahut lartësuam, i lutemi atij që në dorën e të cilit është çdo gjë, që Allahu ta mëshiroj për këtë vdekur. Për arsye se fatkesish shumë prej njerëzve kanë do thotë keq kuptime në këtë pikë. Shumë prej ty, apo ka disa prej njerëzve që shkojnë në varreza me qëllim të lutjes së tyre, do thotë të luten për veten e tyre. Por duhet ta dim atë se varrezat nuk është vend ku njeriu lutet për veten e tyre, në kuptimin ndonjë vend do thotë që ka ndonjë veçanti që besimtari të kërkojë ndonjë lutje specifike ndaj Allahut lartësuam. Ato janë do të thotë xhamiat, pastaj janë disa kohë të caktuara, sikurse është pjesa e fundit e natës, sikurse është koha e Ramazanit e kështu me radhë, janë është e vërtetë që ekzistojnë disa momente, disa vende, disa kohë caktuara që besimtarit i preferohet lutja për veten e tij, kurse nëse i bën vizit varrezat, atëherë duhet ta kuptoj se ai e bën vizit me ato dy qëllime të cilat i përmenda, për mi kujtu me kujtu të vdekjen, edhe e dyta për me ba lutje për ata cilët janë në për ato vareza e jo për ndonjë qëllim tjetër. Pasaj gjithashtu, fatkesish, do thot, ka disa prej njerëzve se mendojnë se ekzistojnë disa momente apo disa kohë caktume, qoftë gjatë javës, apo gjatë mujit, apo gjatë vitit, që njeriut i preferohet të bëj vizitën e varezave. Posa shrisht, do thot, kjo në për disa tek disa njerëz është e përhapur, sikurse ditëve të Bajramit është e preferuar që njeriu të shkojë në varreza dhe të bëj lutje, kjo nuk qëndron. Do thotë nuk ka ndonjë ditë caktuar që besimtari ta veçoj atë ditë me vizitën në varreza, ashtu siç është traditë te disa popuj apo disa fe tjera. Tek musliman nuk ka diçka të veçantë. Nuk ka ndonjë ditë të veçantë. Njeriu shkon i viziton atë pa specifikuar ditën edhe kohën e caktuar. Kjo ishte domosaj për këtë vizitës e varrezave.